come që Arab, Bec, Sar, Burak dhe Nok na kujtojnë nga Zajci dhe ne për jetë jetës do imi damar të atyre. Urime, egzime o takoshim më mirë herë tjera. Gjithë pjesë moshë të eksa i mromje, do të bëjmë me selitën ma vonë, dhe kështu të të bëjmë me selitën, dhe të sfitëm dhe të shëri të pandame, shështi të pandame, dhe ty të rëshnet personalisht. E Zajcit që banojnë në Zajc të bashkohen ashtu siç janë bashkuar sonte në mramje të gëzuar edhe të jetojnë e të vllazërojnë kështu siç vllazërojnë ne. Të gjitha këto personalisht. Një mramje të tillë ne do ta bëjmë edhe në të ardhmen. Dhe kjo është një mramje më të vërtet vlazërore. Dhe u mbledhëm për të mira, e gëzime, gjithmonë, si qeme. Zorë dhe të këtë jungë që zorë. Zorë të gjithë ju të lindurit e Zajc të mlidhen i kështu. Edhe tjerë që s'kam këtu, dhe ato atje e këtu e galu. Kur jam mes qështis, gjithmon i bashkue. I bashkue që? Ta bashkëtojmë bashkimin e vlazimin e qështirin gjithmon. Zotjo, unë jam shumë e gëzume për këtë rastin i mjetë gjithë bashkë e i shalla për gëzime gjithë morë. Kjo është një mramje shumë e gëzueshme për ne, bashkëtarët e Zajcit që jetojmë këtu në Rrëshën. Si që është fshati i Zajcit shumë i bukur, ka lindë edhe njerëz të mirë, njerëz të zgjuar, të shkolluar, qofshin me jetë të gjithë dhe paqin fat kudo në jetë. Ni të pa dame Zajcit, veçanarisht një herë shtas janë mbledh sonë në shtiton, paqin faqen e bardh, gjithmonë faqe bardh qofshin, jetë të lumtur kalosh. Gëzuar për Zajc, kaq. Gëzuar për Zajcin. Ta do fryrim të sin Zajc. Gëzuar.